Aty nga mes nata u dëgjua një britme, ja po vjen dhendri, i dilni për para. Atëherë të gjitha ato virgjereshat u zgjuan dhe përgatitën lampat e tyre. Dhe budalaçkat u than të mençurave, na jepni nga vaji juaj sepse lampat tona po na fiken. Por të mençurat duke u përgjigjur thanë jo, sepse nuk do të mjaftonte as për ne e as për ju, më mirë shkoni tek tregtarët dhe e blini. Tani kur ato shkuan ta blejnë, erdhi dhendri, virgjereshat që ishin gati, hynë bashkë me të në dasëm, dhe dhera u mbyll. Më pas e erdhen dhe virgjereshat e tjera duke thënë Zot, Zot, hapna, por ai duke u përgjigjur tha, në të vërtet po ju them se nuk ju njoh. Prandaj, rini zgjuar, sepse nuk e dini as ditën as orën në të cilën do të vijë biri i njeriut. Amin. E falenderoj Zotin, motra, për fjallën që Zotin a jep. Fjalla e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja, është pasqyra ku vërtet ne shohim veten tonë. Dhe kuptojmë, motra dhe vlezër, që si duhet të jetë njeriu që shpreson tek Perëndia, që e do Zotin, motra dhe vlezër, aleluja, dhe përpiqet të zbatojë vullnetin e Perëndisë. Çdo gjë, motra dhe vlezër, e shohim në fjalën e Perëndisë. Lavdi emrit shenjt. Dhe këtu, motra dhe vlezër, jemi duke dëgjuar zërin e Zotit, se si Zoti ju flet njerëzve, dhe se si njerëzit, motra dhe vlezër, duhet të jenë të përgatitur për një thirrje hyjnore që Perëndia na ka bërë të gjithve. Zoti, motra dhe vlezër, na ka bërë një thirrje që aty ku jam unë do të jeni edhe ju. Për këtë, motra dhe vlezër, Perëndia e dërgoi Jezus Krishtin, që të eqë mëkatin e njerëzve, dhe këte e kuptojmë, motra dhe vlezër, në fjallën e Perëndisë, kur Gjoni thot, ja qenjë që eqë mëkatin e botës, kur pa Jezus Krishtin, e falenderojmë Perëndinë. Dhe a erdhi, motra dhe vlezër, flijim, që të gjithë njerëzit që besojnë në te, të keni jetë të përjetshme. Dhe jeta e përjetshme e njeriu, motra dhe vlezër, fillon që në momentin që njeriu ka pranuar Krishtin. Në momentin që ka pranuar Krishtin në jetën e vet, jeta e tij ka ndryshuar. Nuk i përket më, motra dhe vlezër, aleluja, vetvetes, mishit, dëshirave mishore, por i përket Zotit, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe është Zoti ai që e drejton njeriun, duke i dhënë frymën e shenjtë, dhe duke e udhëhequr dhe duke e përgatitur për këtë ditë, motra dhe vlezër, aleluja. Për ditën që Zoti do të vijë dhe të marrë kishën e vet. E falenderojmë Perëndin. Në fjalën e Perëndisë, Zoti, motra dhe vlezër, na thotë me bori krye engjëlli, Zoti, motra dhe vlezër, aleluja, do të vijë dhe do të marrë nusën e vetë. Kishën që po përgatitet, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe kur do të ndodhin të gjitha këto? Zoti thotë në fjallën e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja, kur të shihni që dashuria do të umbasë. Nuk do të ketë më dashuri, motra dhe vlezër. Kur të shihni, motra dhe vlezër, aleluja, të gjitha këto që ne shohim sot rreth nesh, kur të dëgjoni për paqe, luftë përgatitet, thot motra dhe vlezër, aleluja. Njerëzit do të jenë egoiste, njerëzit do të jenë buravec, njerëzit do të jenë lakmues parash, njerëzit, motra dhe vlezër, aleluja, nuk do kenë më dashuri, nuk do jenë Perëndi dashës, por dëfrim dashës, thot fjala e Perëndisë. Dhe ne shohim, motra dhe vlezër, aleluja, gjitha këto që ndodhin sot rreth nesh, sa afër është fjala e Perëndisë,
urdhërimi i Perëndisë, pikërisht motra dhe vëllezër, për këtë që Zoti na ka premtuar. Do të shkoj t'ju pregatis vend, tha Zoti, dhe do të vi t'ju marë, që atje ku jam unë, të jeni edhe ju. E falenderojmë Zotin. Pikërisht për këtë Zoti, motra dhe vëllezër, erdhi në ne, na dha frymën e shenjtë, që njeriu, motra dhe vëllezër, të pastrohet ditë për ditë, në përmjet fjallës të Perëndisë, në përmjet të gjitha dhuntive që Zoti ka dhenë në kishën, motra dhe vëllezër, të ndërtohet kisha, të ndërtohet motra dhe vëllezër si një trup i vetëm, aleluja, dhe të bëhet gati për të takuar në këtë orë të burisë së kryeangjëllit. Lavdi emrit të Shenjtë. Jo të gjithë, thot apostulli Paul, motra dhe vëllezër, do të vdesin, por do të shndrohemi, motra dhe vëllezër, sa hapë mbyllësytë me borin e kryeangjëllit, dhe ky trup i vdekshëm do të veshë, motra dhe vëllezër, pa vdekësinë, thotë. Dhe së bashku, thotë, motra dhe vëllezër, aleluja, me ata që kanë fjetur, që do të ngrihen të parët, thotë, ne do të takohemi me Zotin tonë në re. Dhe që nga e moment, thotë, do të jemi përgjithmonë bashkë me Zotin. Kjo është vullneti i Perëndisë. Këtë na i thot fjala e Perëndisë, motra dhe vëllezër. Nuk është një doktrinë më vete. Doktrina jonë është fjala e Perëndisë, motra dhe vëllezër. Dhe ne në fjalën e Perëndisë themi amin në të gjitha gjërat që thot fjala e Perëndisë. Sepse i besojmë, motra dhe vëllezër, fjalës të Perëndisë, dhe çdo njeri që i beson fjalës të Perëndisë, thotë, me frikë dhe dridhje, motra dhe vëllezër, përpiqet që të ecë sipas vullnetit të Perëndisë. Jo me frikë, motra dhe vëllezër, nga ndëshkimi, por me frikë për t'i pëlqyer Zotit në të gjitha ato që ne bëjmë. Që do të thotë, me respekt dhe dashuri për Perëndinë, motra dhe vëllezër, unë ecë si pas vullnetit të Perëndisë, sepse respektoj Zotin, motra dhe vlezër, lavdi emrit të Shenjtë. Mos haroni, motra dhe vlezër, që kur Perëndia i foli Noes dhe i tha, mëkati të gjithë njerëzimit ka ardhur për para syve të Perëndisë, unë do të shkatroj botën, tha, por ti i tha ke gjetur hirë për para Perëndisë të ndërtosh një varkë, motra dhe vlezër, një arkë shpëtimi, dhe do të ysh ti dhe familia jote. I dha dhe për masat se si duhet të ndërtonte, motra dhe vëllezër, dhe çfarë ndodhi? Noe i besoi asaj që dëgjoi nga Perëndia. Gjatë tërkohës, motra dhe vëllezër, u tundua nga njerëzit. I folën njerëzit, motra dhe vëllezër, se çfarë po bën. Por ju desh 120 vjetë, thot, që të ndërtoj arka, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe ai me frikë dhe dridhje për atë që ka dëgjoi, që besoi në Zot, motra dhe vlezër, e ndërtoj arkën, dhe çfarë ndodhi me ta? Kur tërbota ishte kundër, kur të gjithë njerëzit i flisnin, motra dhe vlezër, ai qëndronte besnik fjalës të Perëndisë. Asaj çka ai dëgjoi. Shumër, motra dhe vlezër, edhe ne Zoti na flet, por shpesher vjen i ligu dhe na godet dhe thotë, është e vërtet kjo? Zoti të foli, motra ime, vla ime. Zoti na flet me fjallën e Perëndisë, dhe çdo njeri nga ne të zbatoje atë çka thotë fjalla e Perëndisë. Për këtë jemi thirur, motra dhe vlezër, dhe në këtë rrugë duhet të ecin të krishterë. Mirë po, fjala e Perëndisë na mëson, motra dhe vëllezër, sipas kësaj që ne lexuam, që mbretëria e qiejve thotë do të ngjaje 10 virgjëreshave. 10 virgjëresha, motra dhe vëllezër, që Zoti i pastroi që të dieta nga çdo gjë. Vim në Zot, motra dhe vëllezër, dhe Zoti na pastron. Dhe që të gjithve na ka dhënë, motra dhe vëllezër, një ftesë. Ftesa jonë është mbretëria e Perëndisë. Lavdi emrit të Shenjtë. Mirë po, çfarë ndodh, motra dhe vëllezër? Të cilat thotë morën llambat e tyre dhe dolën përpara dhendrit. Tani, 5 nga ato ishin të mençura dhe 5 budallaçka, thotë. Në kishë, motra dhe vëllezër, në kishë kishte 5 të mençura dhe 5 budallaçe.
Kjo është për të ardhur në vete motra dhe vlezër, ne të gjitha, për të parë veten tonë motra dhe vlezër, se kush janë ata që do të presin vendrin, që do të presin ardhjen e Zotit motra dhe vlezër. Se në kishë mund të vimë, por jemi gati të atakojmë Zotin. E shumë e rëndësishme motra dhe vlezër të shojmë. Dhe thotë, budalaçkat kur morën lambat e tyre, nuk morën me vete vajin, kurse të menqurat bashkë me lambat, morën me vete edhe vajin dhe enët e tyre. Çfarë tregon motra dhe vlezër fjala e Perëndis? Nuk morën me vete vajin. Kush është vaji? Vaji është motra dhe vlezër gjithmonë i pranishëm Perëndia në mua, gjithmonë i gatshëm për të dëgjuar zërin e Perëndisë, i mbushur plot në frymë, që të dëgjoj Zotin motra dhe vlezër, gati çdo enë me vete. E falenderojmë Perëndinë. Jemi të mbushur plot me frymën e Perëndisë, u dhe iqemi nga fryma e Perëndisë, motra dhe vlezër, aleluja. Dhe pyetja është, jam sot i mbushur plot me frymën e Perëndisë? Eci sot si pas vullnetit të Perëndisë? Jam gati sot të them amin, të dëgjoj zërin e Zotit? Si mundet, motra dhe vlezër, të dëgjoj zërin e Zotit kur unë nuk mbushem me frymën e Perëndisë? Kur preokupimi im, motra dhe vlezër, janë shumë gjëra të tjera veç Zotit. Si mundet jem gati, motra dhe vlezër, që sot, nëse bie buria që është ora për të takuar Zotin. Të gjitha gjërat që na rrethojnë, motra dhe vlezër, dhe që po ndodhin, tregojnë që Zoti është afër. Unë, ku jam, motra dhe vlezër, për të takuar Perëndinë? Jam i gatshëm që të them Zot amin dhe unë po vi. Dhe ai që thotë amin dhe unë po vi, është plot në frymë, motra dhe vlezër. Fjala e Perëndisë na thotë diku në një varg, prekupimet e kësaj bote jazun në frymën dhe nuk mund të sillte fryt. Mos jam aty, motra dhe vlezër, sepse këto janë zemra që fjala e Perëndisë na tregon. Dikura fara thot motra dhe vlezër në rrugë dhe erdhën zogjtë e qiellit dhe engrën dhe nuk pranoi asgjë. Dikura në një tokë gurishte thot motra dhe vlezër që mbiu ishte e bukur në të dëgjuar fjala e Perëndisë, po kur u provuam, kur doli dielli thot, u tha kjo bimë sepse nuk kishte tokë, motra dhe vlezër, nuk kishte rrenjë. Dhe kjo farë ra diku në barishte, thot motra dhe vlezër, dhe bashkë me barishte të rrit kjo fjale, por nuk soli, motra dhe vlezër, fryt. Dhe diku tjetër ra në tokë të mirë, thot, dhe soli fryt 100 fish, motra dhe vlezër. Këto janë kategoritë e njerëzve, ku jam unë? Mos jam këtu, motra dhe vlezër, kura kjo farë? Por nuk sjell fryt në jetën time, sepse prekupimet e kësaj bote jazun në frymën. Mos jam unë, motra dhe vlezër, diku aty ku thot fjala e Perëndisë, unë të njoh veprat e tua, gjithçka ti bën, unë e di thot, por dashurinë e parë nuk e ke. Eja në vete thot, bëj veprat që bënje në fillim, ktheu tek unë, që të mos vi dhe të los shandanin tënë. Mos jam këtu, motra dhe vlezër? Ky është prekupimi që duhet të keti krishteri i gatshëm, motra dhe vlezër, për të takuar Zotin me frikë dhe dridhje, për të parë veten e vetë, ku jam unë me fjalën e Perëndisë? Duke qenë se dhendri po vonon, dremitën të gjitha dhe i zuri gjumi. Shikoni, motra dhe vlezër, dremitën të gjitha. E gjithë kisha, motra dhe vlezër, thotë, e zuri gjumi. Po fle, motra dhe vlezër. Ndodhë kjo, ne e shojmë, motra dhe vlezër, aleluja, se në gjendje është sot.
se si poeți în sot motra de vlezer, aleluia, kisha e perëndisë. Por thot, aty nga mesnata, u dëgjua një britmë, ja po vjen dhendri, dilini për para. Në gjumë motra dhe vlezër ishin që të gjitha. Por u dëgjua një zë që po thotë, erdi dhendri, dilini për para. Kush është gati, thotë motra dhe vlezër, që të dalë dhe të takojë dhendrin? Po unë nesër kam lëmë purat të tjera. Po unë kam përgatitur gjera të tjera për nesër motra dhe... Po unë mendoj që pas nesër do bëj këte dhe ate. Si të ngrihem sot të takoj vendrin, sot do ik. Shikoni motra dhe vlezër çfarë thot gatishmëria që duhet të ketë i krishteri motra dhe vlezër për të takuar Zotin. Sepse nuk i përkasim me vetes motra dhe vlezër, ata që e duan Perëndin. Por i përkasim Zotit, jemi të ti të motra dhe vlezër, aleluja. Sepse, thot fjala e Perëndisë, delet e mia e dëgjojnë zërin tim dhe më ndjekin. Jo të gjithë janë dele motra dhe vlezër, aleluja. Të mia, thot, e dëgjojnë zërin tim dhe janë gati të ecin pas bariut motra dhe vlezër. Lavdi emri të shenjë. Atere të gjitha ato virgjëreshat u zgjuan dhe përgatitën lambat e tyre. U zgjuan që të gjitha, thotë motra dhe vlezër, aleluja. Të gjithë e të gjuan borien. Që të gjithë e morën vesh, motra dhe vlezër, Zoti po vjen, dhendri po vjen. Kush do të dalë dhe të presë? Erdi në mesnat aty kur ti nuk e prisnje dhe të duhej lamba. Po cila lambë, motra dhe vlezër, për të parë? Jo, motra dhe vlezër, kjo lamba këtu brenda, që duhej mbushur me vaj, motra dhe vlezër, dhe ti ishte e gatshme në çdo moment, motra dhe vlezër, të ndriçonte në jetën e vetë. Për këtë jemi thirrur, motra dhe vlezër, që në çdo moment, në çdo ditë, në çdo kohë, në çdo orë, të ndriçoj motra dhe vlezër, aleluja, dhe që të ndriçoj në çdo kohë kjo lëmbë motra dhe vlezër. Ky njeri i zgjedhur nga Perëndia duhet të jetë i mbushur plot me Perëndin. Duhet të jetë i mbushur plot me frymën e Zotit. Ju jeni dritë, thot Zoti, motra dhe vlezër, në këtë botë. Si jam dritë, motra dhe vlezër, kur do të jem dritë për njerëzit që të shohin dhe të vinë në vete dhe të thonë kështu, si ty, si ky, dua të jem dhe unë? Kur, motra dhe vlezër, do të jem i dritë si pas fjalës të Perëndisë? Kur do të shpërndaj, motra im e vllajim, të vërtetën fjalën e Perëndisë? Kur do të rëfej Zotin se si ka vepruar në mua? Ai që do të më rëfeje mua, thot Zoti, do të rëfej dhe unë për para engjive? Kur ne, motra dhe vlezër, do të jemi kështu si shtot fjala e Perëndisë? Dhe si jemi të gatshëm pastaj, motra dhe vlezër, të takojmë Zotin dhe të ikim në qiell? Dhe budalaçka të thiju thanë të mençurave, na jepni nga vaji juaj sepse lambat tona po na fiken. Shikoni, motra dhe vlezër, është shumë e rëndësishme. Na jepni ju nga vaji tuaj që të shojmë edhe ne. Jo, motra dhe vlezër, nuk është kjo. Nuk është kjo mënyra se si njeriu duhet të rizgjuar dhe të mbaj këtë lambë ndezur. Jo nga vllai dhe nga motra, motra dhe vlezër, aleluja, por nga ai që jep, nga ai, motra dhe vlezër, aleluja, që është i gatshëm për të shërbyer në çdo kohë. Kur ti ta thërresësh Zot, dua dhe unë, Zot, të jem si ky. Dua dhe unë, Zot, të jem si motra, si vllai. E falenderojmë Perëndin. Ktu është gabimi, motra dhe vlezër. Na jepni ju ne që të shohimë edhe ne, motra dhe vlezër. Por të mençura duke ju përgjigjur thani jo, sepse nuk do të në mjafton të as për ne, as për ju. Më mirë shkoni tek tregëtarët dhe blini. Shkoni, motra dhe vlezër, tek tregëtarët dhe blini.
Në këto orë, motra ime, në këto orë që po bie boria, do të shkosh të përgatitesh që të ngjitesh lart në qiell. Nuk kemi patur orë, motra dhe vlezër, dhe kohë, deri tani, që dera është e hapur e Zotit, që Zotit thot unë të pres bia ime, bëhu gati biri im, të takohemi së bashku, të flasim së bashku, iq dorë, thot motra dhe vlezër, nga të gjitha këto gjëra të kësaj bote, ju jeni qytetar qiellorë, jetoni për në qiell, thot Zotit. Dhe ne, motra dhe vlezër, e dëgjojmë fjallën e Perëndisë, por nuk e vëmë në praktikë. E kisha e pare dëgjonte fjallën e Perëndisë dhe ngulmonin me gjithçka për ta vënë në praktikë, dhe midis tyre ishte Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. Pse? Sepse ata ngulmonin që fjallën e Perëndisë ta vinin në praktikë. Nuk ka mundësi, motra dhe vlezër, që një njeri që e do Zotin dhe e ve në praktikë fjallën e Perëndisë, Zotit të mos jetë me ta. Nuk ka mundësi, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Kemi shembuj në fjallën e Perëndisë, dhe të gjitha këto shembuj që na janë dhënë në fjallën e Perëndisë janë për ne, që ne të shohim veten dhe të vim në veten, motra dhe vlezër, aleluja. Ashtu si që dëshiron të Zakeu ta shikte Jezus Krishtin, e pa dhe u shpëtua, motra dhe vlezër, aleluja. Zoti veproi në te. Sot në këtë shtëpi ka hyrë shpëtimi, tha Zoti, motra dhe vlezër, aleluja. E falenderojmë Perëndin. Ashtu si ajo i verbri, motra dhe vlezër, që i thiri, i klithi Zotit, Zot, biri Davidit, dua të më mëshirosh. Dhe Zoti qëndroi dhe tha, po, eja të kunë. Dhe çfarë dëshiron të bëj për ty? Të shoh. Të shoh dua, motra dhe vlezër, aleluja. Kjo është shumë e rëndësishme. Të shohim duam se jemi të verbër dhe nuk shohim se çfarë po ndodh. Nuk po shohim, motra dhe vlezër, që i ligu ka zaptuar gjithçka dhe po bën, motra dhe vlezër, aleluja, atë çka dëshiron. Nuk po shohim, motra dhe vlezër, dhe nuk po vim në vete të kuptojmë që të gjitha këto do të ndodhin, thot Zoti. Por ju ashtu si që dini të daloni mirë kohën, mund të daloni edhe ardhjen e Zotit, motra dhe vlezër. E falenderojmë Perëndin. Bëhuni të vëmendshëm, thot Zoti, që të shihni dhe të kuptoni që të gjitha këto që po ndodhin, motra dhe vlezër, tregojnë ardhjen e Zotit. Tani kur ato shkuan të blejnë, erdhi dhendri, virgjëreshat që ishin gati ynë bashkë me te në dasëm dhe dera u mbyll. Ato që ishin gati, thot motra dhe vlezër, erdhi dhendri, e pritën dhendrin dhe ynë në dasëm dhe dera u mbyll, motra dhe vlezër, aleluja. Por ato që shkuan të përgatiten, ato që shkuan të marin vaj, motra dhe vlezër, që filluan të shenjtërohen atë ditë, jo, motra dhe vlezër, dera u mbyll, thot. Kemi kohë sot që të mund të shenjtërojmë veten tonë, motra dhe vlezër. Sot është ora të bëhemi gati të takojmë Zotin. Nuk ka kohë nesër, motra dhe vlezër. Asnjë njeri nuk e di, por nuk ka kohë. Nuk ka kohë të meremi me asnjë lloj gjeje, motra dhe vlezër, përveç se shenjtërimit tonë, të marrëdhënies tonë me Zotin, motra dhe vlezër, aleluja. Të bërit gati, motra dhe vlezër, për të takuar Zotin, për të patur paqe dhe gëzim në zemrën tënde në këto kohë të vështira. Sot është ora, motra ime, vllai im, aleluja, të shkosh tek Zoti dhe t'i thuash, dua Zot dhe unë të shoh. Dua dhe unë të kuptoj, Zot, çfarë po ndodh nga të gjitha këto gjëra. Më pas erdhën virgjëreshat e tjera duke thënë, Zot, Zot, hap na i. Por ai duke u përgjigjur tha, në të vërtet po ju them se nuk ju njoh. Kush jeni ju? Po ne nuk profetizuam në emrin tënd.
Po ne të rato dhënti që na dhe Zot, a nuk punuam ne Zot, aleluja, nuk ju kam njohur kur, thot Zot. Ju që bëni pa udhësi, largojuni nga mua. Pse, motra dhe vlezër? Sepse nuk i qëndruam besnik fjalës të Perëndis. Motra dhe vlezër, Zoti kur e krijoi njeriu e vuri në parajsë. E vuri në parajsë ku nuk i mungon të asë një logjaje, motra dhe vlezër, por i dha një urdhrim. Nga kjo pemë nuk do të ashë. Nuk dua të zgjatem në kjo, motra dhe vlezër, por çfar dua të kuptojmë? Njeriu nuk qëndroi besnik në atë çka Zoti i tha dhe doli nga parajsa. Dhe vdiq, motra dhe vlezër, sepse Zoti i tha në kohën që ti do të arsh nga kjo pemë, me siguri ke për të vdekur. Dhe ai vdiq, motra dhe vlezër, si në frymë. Kjo është vdekje shumë e rrezikshme, motra dhe vlezër, aleluja. Nëse njeriu vdes në frymë, nuk arrin dot të kuptoj dhe nuk mbushet me praninë e Perëndisë, edhe të vi në kishë i vdekur, motra dhe vlezër. Prandaj do shumë kujdes, pse vdes njeriu në kishë, motra dhe vlezër? Sepse nuk i bindet fjalës të Perëndisë. Sepse nuk thot amin në fjalën e Perëndisë. Sepse nuk zbaton, motra dhe vlezër, fjalën e Perëndisë, ashtu si çdo Zoti. Dhe ai njeri ka vdekur, thot, motra dhe vlezër, aleluja, nuk do të yjë në mbretërinë e Perëndisë. Pse s'do të yjë, motra dhe vlezër? Sepse e gjen derën të mbyllur në kohën që do ai. Jo, motra dhe vlezër, koha është sot për çdo njeri nga ne të jetë gati që të takojë Perëndin. E falenderojmë Zotin. Prandaj, thot Zoti, motra dhe vlezër, rini zgjuar, sepse nuk e dini as ditën as orën në të cilën do të vijë biri njeriut. Asnjë njeri nuk e di atë ditë dhe atë orë, por ju rini zgjuar, thot, që do të thot mbajeni këtë kandilin ndezur, motra dhe vlezër, gjithmonë të mbushur plot në fryma. Çfarë ndodh për jashta nuk na intereson, motra dhe vlezër. Kjo pjesë këtu i përket Zotit. Kjo pjesë këtu, motra dhe vlezër, është parajsa jonë. Është aty ku vjen Perëndia, parajsa, motra dhe vlezër. Dhe vjen dhe takon çdo njeri nga ne. Dhe flet me çdo njeri nga ne, Zoti, motra dhe vlezër. Prandaj kjo pjesë këtu i përket Zotit. E falenderojmë Zotin. Zoti ta bekoi këtë fjalë. Amin.